Atëherë në radhë parë, unë dua të përshëndes zotin Uka, i cili në pamundësi për të ardhur sot këtu, edhe unë isha në dibër, edhe jam kam ardhur nga Lura sot zoti Uka, por si duket ju e keni pasur të pamundur për të ardhur. Për pyetjen konkrete. Unë kam deklaruar këtu, ndoshta ka qenë ndër misionet e para për sezoni, okay, me të rinj dhe me krenari dhe me knajsi mund them që segmenti i klosit ose segmenti i planit të bardh që dim ne që kemi udhëtuar shpesh për në Dibër është në proceset, është në momentet e fundit të asfaltimit, javën e ardhshme, ajo hapet për qarkullim për gjithë qytetarët e Dibrës dhe për gjithë ata që dëshirojnë ta vizitojnë Dibrën. Javën tjetër. Javën tjetër. Ndërkohë, rruga e Arbrit është shumë më e madhe se sa thjesht segmenti i planit të bardh apo segmenti nga klosi deri në Bulqiz dhe dua të ndaj prap me qytetarët që është kryer tenderimi dhe fillojnë punimet për rrugën nga Maqellara, nga Herbeli për në Peshkopi, sepse ndonë se në definicionin fillestar rruga Arbrit ka qenë quajtur rruga nga Tirana. Faleminderit, është një pyetje me interes. Dhe ju falenderoj për moderimin tuaj në këtë debat. Pikëse pare më lejoni që në përmjet komunikimit me televizionin tuaj ju bëjmë dije se kam qenë në pamundësi objektive, pasi vetëm dje jam njoftuar lidhur me zhvillimin e këtij takimi, pallëpaqus për sa i përket parashtrimit platformës elektorale dhe kam ndërprerë takimin për pikërisht për t'ju përgjigjur ftesës tuaj. Edhe ky një lloj takimi është zoti Uka. Po. Së dyti. Dhe ne ju japim hapësirë mediatike që ju të flisni sa më shumë për programin, për gjithçka ka lidhje me Dibrën. Atëre, koha për ju. Ju falenderoj. Së dyti, me lejoni t'i bëjmë dije qytetarëve Dibran dhe njëkohësisht opinionit publik që na ndjekin nëpërmjet televizionit tuaj, se unë dje i kam kërkuar stafit tuaj të televizionit, që në përballjen për betejën për bashkinë Dibër të ishte i pranishëm kandidati proprietar bashkie, zoti Rahim Sfahiu, pasi unë e betejën elektorale nuk e kam me zotin Krashi, me gjithë respektin që kam për të dhe konsideratën që kam si liqëbënës. Ne jemi në këtë betejë elektorale si pas regjistrimit në KQZ, dhe zoti Krashi është deputet i Kuvendit Shqipërisë, nuk është kandidat me mua dhe nuk janë zgjedhjet për parlamentin e Shqipërisë, por janë zgjedhje administrative dhe ballafaqimi pa u ndjerë ke zoti Krashi, ballafaqimi im publik është pikërisht me kandidatin e rilindjes që është zoti Spahiu. Nuk mund të përfaqësohet zoti Spahiu me autorizim apo me prokurë të posaçme një ballafaqim publik. Për të parashtruar platformën elektorale zoti Krashi nuk mund të parashtrojë platformën në emër të Rahim Spahiut. U i kërkoj ndjes, por unë refuzoj këtë mënyrë ballafaqimi përpara se të vi tek pyetja juaj. Dakor, kjo thirrje ka qenë edhe për kjo thirrje ka qenë edhe për Partinë Socialiste, thirrja e Euronews Albania, për të patur të dy kandidatët dhe është refuzuar. Atëherë nderuar, moderatore, unë gjithë takimit dhe po e përsëris edhe një herë. E ftoj zotin Spahiu të vinë në përballje publiku dhe të parashtrojë platformat jo vetëm para televizionit, por përpara gjithë zgjedhjeve Dibran, për të parashtruar platformat tona për të na dëgjuar, për të ballafaquar,